Thonë shte që ishte i pamundur. Gjërat bëhen të pamundura kur ne besojmë se janë të pamundura. Edhe bëhen të mundura kur neve besojmë se janë të mundura. Të kesh besim në diçka do të thënë të kesh besim në veten tënde. Keni gjithmonë besim në veten tuaj, gjithmonë. Edhe mos lini njeri të tregoj të ardhmen tuaj, sepse e ardhme juaj mund të vizitoni vetëm ju. Edhe atë lloj lapsi e keni në dorë vetëm ju. Vetëm ju njifni ngjyrat që keni në dorë. Vetëm ju mund ta pikturoni. Po në të njëjtën mënyrë, vetëm ju mund ta prishni. Varet çdo gjë nga ju. Me lejen tuaj, unë do kisha qef të këndoja një 2-3 këngë. Edhe ju falenderoj për vëmendjen, edhe ju ftoj që të ndërroni sa më fort, edhe sa më lartë. Faleminderit. Do ftoj në skenë një pianist, Roberto Pace, është pianist im. Ai nuk kuptoi asgjë, se nuk e flet shqipen, kështu që duhet i them emrin e tij, se s'kupton pastaj, nuk vjen në skenë. Roberto, toka te amico. Te la recupero.
Faleminderit, faleminderit. Faleminderit. Mund të këndoj dhe një tjetër? Atëherë, kënga tjetër është një këngë shumë e famshme, italiane. Dua të dedikoj shoku tim, Erjon Veliaj. Për pjesën e refrenit, te voglio ben assai. Caruso. Qui dove il mare luccica e tira forte il vento, su una vecchia terrazza davanti al golfo di Sorrento, un uomo abbraccia una ragazza dopo che aveva pianto, poi si schiarisce la voce e ricomincia il canto. Te voglio bene assai, ma tanto, tanto bene sai. È una catena ormai che scioglie il sangue. Vide le luci in mezzo al mare, pensò alle notti là in America, ma erano solo le lampare nella bianca scia di un'elica. Sentì il dolore della musica, si alzò dal pianoforte, ma quando vidi la luna ti uscire da una nuvola, gli sembrò più dolce anche la morte. Guardo negli occhi la ragazza, quegli occhi verdi come il mare, all'improvviso uscì una lacrima e lui credette di affogare. Se voglio bene assai, ma tanto, tanto bene sai. Scioglie il sangue e tinte verdi ne verrà. Potenza della lirica, dove ogni dramma è un falso, e con un po' di trucco e con la mimica puoi diventare un altro. Ma due occhi che ti guardano così vicini e veri fanno scordare le parole, confondono i pensieri. Così diventa tutto piccolo, anche le notti là in America. Ti volti e vedi la tua vita come la scia di un'elica. Ma sì, è la vita che finisce, ma lui non ci pensò poi tanto. Anzi, si sentiva già felice, ricominciò il suo canto. Te voglio bene assai, ma tanto, tanto bene sai. È una catena ormai che scioglie il sangue e tinta bene. Te voglio bene assai, ma tanto, tanto bene sai. È una catena ormai che scioglie il sangue e tinta bene di
Faleminderit. Mund ta bëj edhe një tjetër? Të fundit. Pura tekstin aty se nga njëra arroj. Kjo këngë është për ju. Edhe është një nga këngët më madhështore që janë shkruar ndonjëherë, quhet What a Wonderful World. Çfarë bote e manitshme, unë këtë botë shikoj tek ju sot. Edhe dua ta shikoj gjithmonë. Ju e dedikoj ju. Faleminderit. Mi posso avere un po' più di pianoforte qua?